Pronari i një restoranti në Detroit është vrarë mëngjesin e dieshëm në derën e lokalit të tij. Sipas mediave lokale, 59-vjeçari është Franco Junçaj nga Shqipëria. Franco ka emigruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitin 1975 dhe së bashku me vëllain e tij, Tony Junçaj, prej më shumë se 35 vitesh, kishin restorantin e tyre. Sipas hetimeve, mendohet se vrasja të ketë ndodhur pas një tentative përvjedhje, por që nuk shkoi në mënyrën e duhur. Policia beson se agresori ka njohur viktimën dhe për këtë shkak ai e ka ekzekutuar. Policia ka deklaruar se ngjarja ka ndodhur në një moment kur lokali ishte thuajse i zbrazët. Autoritetet kanë shtuar se xhamat e lokalit ishin të blinduara, por Junça i mbante dyert të hapur duke qenë se kishte krijuar besim tek banorët dhe klientët. Ai i besonte komunitetit, nga sa munden të kuptoj, ishte një njeri miqësor, punëtor dhe i dashur me njerëzit, është shprehur shefi i policisë Stephen Dolont. Ndërsa mediat lokale shkruajnë se ende vjojnë hetimet dhe autoritetet janë në kërkim të dëshmitarve të cilët mund të çojnë në zbardhjen e plotë ngjarjes.